Zonja kryesuese e seancës, zonja deputete, zotëri deputet, të dashur qytetarë dhe qytetarë, që ndiqni punimet e këtij parlamenti të shndruar nga kjo pseudo-majorancë në një klub në të cilin merren vendime dhe miratohen ligje në kurriz tuaj, të fëmijëve tuaj, të familjeve tuaja. Kjo pseudo-majorancë e bazuar e tëra në drogën, krimin dhe vjedhjen është sot për sot pas pseudo-majorancës së Lukashenkos më damkosura në Europë dhe ndër më damkosurat në botë. Sot, kjo pseudo-majorancë, pas dhunimit të votës lirë, ka rrokullisur Shqipërinë në vendin me indeksin e shtetit ligjor 4 shkallë ndërn Vietnamin socialist. Vietnami, apo Republika Socialiste e Vietnamit, është një shtet në kushtetutën e cilit sankcionohet Partia Komuniste e Vietnamit si forcë udhëheqëse politike e vendit. Është një shtet që ka adoptuar modelin e tregut të Deng Xiaopingut dhe pra një diktaturë që pranon për interesat të saj ekonominë e tregut. Republika e Shqipërisë është një diktaturë e cila pavarësisht me lidhjet që ka me grupi drejtues, pavarësisht me lidhjet e tij me të shkuar, nuk mund të them se bazohet në ideologjinë marksiste-leniniste, por bazohet, është një narkodiktaturë që bazohet në krimin, drogën dhe vjedhjen e qytetarëve. Me të drejtë qytetarët mund të pyesin, po si ka mundësi që një vend komunist me kushtetut moniste, me kushtetut parti shtet, të jetë më mirë në ligje, në zbatim në ligjit, se sa një vend, antar i Këshillit Evropës, antar i NATO-s, që ka hapur negociatat, dhe që në kushtetut ka ndarën e pushteteve shtetin ligjor. Të gjitha këto janë, sepse në këtë vend, vota është fiktive, një lloj si në Vietnamin komunist, të gjitha këto vinë, sepse në këtë vend, vendimet në qeveri, në parlament, në bashki, në gjykata, në prokurori, në polici dhe kudo, i merë krimi, i merë droga, i merë rushfeti, i merë vjedhja. Kjo është e vërteta, për Edi Ramën nuk ka ligje, nuk ka kushtetut që të pengoj vjedhjet e të mërshme të ti. Nuk ka standard moral që të diktoj ati të mbaj një kod. A e dini dashur gjyëtarë sa i njeri, a i njeri ka udhëtuar 137 herë me charter, një çmenduri të tillë abuzive, nuk ja ka lejuar vetes asnjë diktator, asnjë korruptor tjetër përveç këtij.
22 milion euro, kryeministri i vendit më të varfër të Europës, dy herë më shumë udhëtime në charter, se presidenti i vendit më të pasur të botës. Çfarë është kjo mor? Këta kanë urrejtje për ju o qytetarë. Këta nuk mendojnë për ju. Këta ju shohin si qenje inferiore. Për të shtypur, për të mashtruar. Ta dadot e koneve i paguajnë me rroga 2 herë më të mëdha, 3 herë më të mëdha sa merrni ju. Kujdestarën e breshkave e paguajnë me një çmim 3 herë më të mëdha sa një rrogë e mesme. Kur më s'ka patur Shqipëria qeveritar të tillë korruptiv si këta? Etrit e tyre ishin mizorë. Ishi gjaksor, por ju garantoj se të gjithë së bashku me në kryen vër hoxhën, të marra në 20 vite, nuk kanë shpenzuar në tërsi, sa që ka shpenzuar Edi Rama, 22 milion euro, për udhëtime. A mendoni ju më se ka fëmijë të smur në këtë vendë? Që nuk gjeni ilaçet më jetike për shpëtimin e jetës tyre. A mendoni ju se ka njerëz që numrojnë kafshatën? A mendoni ju se varkat se shtruat këtë komb në kombin e gomoneve? A mendoni ju se me këto vjedhje dhe abuzime për zhut nga Shqipëria, nga 2014 a gjerë sot, 724.000, dhe zguxonit i thoni një fjalë, zguxonit i thoni një fjalë të vetme, Edi Rams, për kundra zi ilpi i servilosi në mënyrë më të neveritshme, më të paimagjinueshme. A e një gjoni ju qëfar gjuhë për dora ju? Po pse qëfar kujtoni se ne tjertë? Nuk e kemi, nuk e njojmë në fjallora të fjallë, por nuk i themi, sepse nuk duhem që hapësira informative publike të ndotet si që ndota ju. Dhe përpiqet me këtë të mbuloj abuzime të mërshëm, dhe u thot shqiptarve se ato fluturimet e mia kanë qenë gjysme një bilete. Dhe u thot shqiptarve se kanë promovuar avionët Air Albania në një kohë kur kompania 4 vite që zdorëson bilancën është e falimentuar. A ndjeni ndonjë përgjegjësi para zgjedhjeve shqiptare, u të pyesun ju, para atyre që u kanë votuar, si ka mundësi që jeni kaq të pandjeshëm? Për çfarë diskutosh këtu, më thuaj ti mua? S'mund të diskutohet këtu, sepse kemi të bëjmë me një grup njerëzish të cilve vjedhje pasurive publike të shqiptarve ja u ka vërbuar sytë. Ja u ka mbyllë veshët, nuk dëgjojnë asgjë. Deri kur kështu, 12 apo vjen, 12 të ndorë është gjyqi i madhë, që shqiptarë do u bëjë një, bol u talët me shqiptarët, bol i shkelmuat ata duke i vjedhë, bol i përzut ata nga vatrat e tyre, mjaft është mjaft. 12 është dita gjyqit. Gjyqit popullor nda jush. Po, mlidh të gjithë gëtë janë sharrat e vetën tane. Vrim miu nuk do gjesh atë ditë. Ja, këtu po ta them.
vrim miu zdo gjesh, dit po deshe në tabajtit. Po do të gjejmë aty ku je, po po. Edhe ne do të gjejmë ty, mos ke merak. Edhe zyrë do të tregoj, mos ke merak. Vjen të gjitha këtu vinë. Keni të i kaluar. Ska parlament si ky. Nuk ka. Ke këtu një grup super hajdash dhe një ushtë, një turm, çfarë thësh, një arë që i bën, që u banisën këtyre, u bën tualet këtyre. Çi keni këtemur? Si mund të rrini ju me këta? Apo rrini që të përfitoni dhe ju? Edhe qesha jo. Po, apo rrini që ti bifteku 1000, kurse këtë tjetë i bifteku 500. Kur ulesh aty, bifteku sa një ka. Sigurisht të bën përshtypje ty. Ska si të bën jo. Pse do të bëj përshtypje? E lumturur. Po nga i gjeta ato parati. Pra, kjo është kurse reforma. Qytetarë këta s'kanë normend për reformë për ju. Këta mendoj vetëm si t'u vjedhin ju. Ne vërtet kemi përgatitur një projekt reformë, respektuj, me 97 bashki. Po ne kemi thënë që në fillim, që këta s'kanë reformë. Këta din, këta mendojnë vetëm si të mbajnë karrigën e tyre. Gjesat ja u përmbysim karrigën, ti përmbysim me të gjitha. Qyretar, 12 tëndore është dita juaj, dita e të vërtetës shqiptare, ndaj dhe uftoj, ku do që jeni, brenda dhe jashtë Shqipërisë, të bashkohemi për të përzënë këtë bandë nga pushteti. Faleminderit.